Një studim i fundit nga Sigma, nis me Bashkimit Evropian dhe OECD, ka nxjerrë zbuluar një realitet shqetësues. Shqipëria disponon kabinetet qeveritare më të fryera në rajon, edhe pse shumë e fryr, kjo forcë e madhe njerëzore nuk po përkthehet në ligjet cilësore. Raportet që shoqërojnë ligjet dështojnë në pikat më kritike. Ato nuk ofrojnë analizë të problemit dhe as opsione alternative. Ku po dështon qeverisja e kryeministrit Rama? Sipas të dhënave të vlerësimit të ndikimit rregullator RIA, Shqipëria paraqitet me performancë të dobët në këto shtylla. Mungon llogaritja financiare, nuk ka analiza kosto-përfitim për efektet e ligjeve në ekonomi, ka anashkalim të grupeve të interesit. Raporti vëren se nuk identifikohen aktorët që preken nga ndryshimet ligjore. Ministrit nuk ndërtojnë plane pune me objektiva të matshme, duke e bërë llogaridhënien për parat publike thuajse të pamundur. Po ku është Shqipëria me vendet e rajonit? Tabela e vlerësimit të Sigmas tregon një situatë alarmante për transparencën tonë. Diagnoza e ekspertëve. Sfida kryesore mbetet pa aftësia për të orientuar burimet e mëdha njerëzore të kabineteve drejt analizave serioze. Megjithse kemi qeverinë më të madhe në numër, ligjet tona hartohen pa analizuar efektet reale që ato do të kenë në jetën e qytetarëve dhe në xhepat e biznesit.